بسم الله الرحمن الرحيم كون موسى عليه السلام الله جل شانه نيكو نوكيلشان شي هيش نوكيلشان برشا هذا يكوب ايتي سي نيرزيت اشتو دشتوز كريز بروشيم برنبيلا هذا شكون انت موسى بن اسرائيل كتون لوت الله شمال شو شي من هالشو برشا بيربو كردال موسى دال ما متا اذا بيلوتن الله جل شانه برمل شو شي Sa ma shumë jullushin Allah të përmë melëshushi, ashtë ma shumë Allah e shteke vapën, në dzëtësi. Ta lypëshin shi, Allah i lëshujke në dzëtë. Pi thëtë Allah gjë shumë për njëftën musë, në thëtë o musë, nuk do t'ju lëshoj shi, dhere sa të largohet prej mesit juvë, një njeri i cili që 40 vjetë është të mbu gjinohë. Subhanë Allah, për ndodhë ka që për shkak dikuna, mu denua dhe tjertë, për ndodhë ka që për shkak dikuna, që mund ndërprej qoftë në faka, qoftë mund ndërprej të mira, qoftë mund ndërprej rahatlë ku qëtësia në familje, ose një vend, një shëshri, përshka të dikujna që shumë i keqë në raport në Zotin. Për që ta pithet Allah nuk dhe të shëj që i o musë për deri sa mos deni njëri në mesin e juvë i cilë ju përmbën që 40 gjynohë. Pa dola i s'ko shi. E o Zotë që ka me bu, pithet Allah musë, dhe to musë, thërën popull, tregoju që është një gjynaqari madhë. Le del për mesit juvë, për më nëllëshu Zotish. Edhe për ju drejtojt Musa njerëzve, e aji gjunaqare, aji që e kishë njëzën mazveshi, për të ke mos po del dikush tjetër. Këshër kënë djotë, s'po livrit kërkush të majtë, kërkush para, kërkush, s'po livrit, do thëtë fjale këka, unë e këkë në qaj gjunaqare. Po që shme dalë, mëre, që shme dalë të është para njerëzve me qku ftyra. E ranë, ha? Pilutet Allah, Pilutet në vete, thëtë o zëpë. Për di që për mu është fjala, o zëpë nëse më falë, nëse nuk më pështërën këto momente, po ta e besën që kur më gjunoj me vedijes këmë të bu. Nuk kalën pak ko, vesh e rësohet havaja, rrët e shiut, edhe fillon me ra shi i marë. Por që në Allah i bërëqet, të shmusës diqka s'pi lidhe, për të zëpë të më the që me dalë dikush, për me lëshu shi nuk dulë kërkush, ka pëndodhë. Për thëtë Allah gjëshonë o musës, thëtë o musë, i avlëshova shijun, për hatër që ati që maherët, për shkak tina ja u këmë ndalu. E tash për shkak gëzinit, që aji u këthin rrugën tem, që aji u pendu, për qatë gëzim, thëtë që u gëzova, thëtë unë i avlëshova shijun. Për thëtë musa, o zëtë, kalëzom për kush është ajë njeri, ta di kush është ajë të gëzona, dhe në të knashtë anë me të. Për thëtë Allah gjëshonë o musës, thëtë o musë, që 40 vjetë më ka bo gjinohë, nuk e këmë shplu ftyrën. Në momentin që më këthin rrugë tem me kalzu kush është aja, shalë Allah në vërë nësim që më pëndu për gjinohëve tona, cilat, s'ka njeri pa gjinohë, se cilë e dim vetën tonë, që ato mos me konë sebeb që Zoti me në ndalu të mira e të mira të shumëta gjatë jetës tonë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.